kush lexon keq s'mendon, thot një urti. Njëri jo i mirë është njëri u pa libra, e që nuk lexon. Mund të jeti tillë lideri yt që del në televizion dhe nuk skuqet kur gënjen, kur bën punë të pahishme, kur të mohon, kur ta vështirëson jetën, kur të takon rrugës e flet me ty thuajse s'ka ndodhur asgjë, pa pasur frikë nga zhgënjimi yt me të. Ta jep dorën duke u shitur i sigurt se të përfaqëson si duhet. Përshëndetje të dashur teleshikues, ashtu si çdo javë jemi me rubrikën e intervistës dhe kësaj radhe kemi një personazh. Është një profesoreshë universitare dhe bëhet fjalë për Xhamazije Rizvanin. Përshëndetje profesoresh. Përshëndetje Blerona. Fillimisht të falenderoj për ftesën. Ndihem shumë e nderuar që jam në emisionin tënd dhe me shumë kënaqësi e pranova ftesën, pasi duket njohur si studente, domethënë sa kulturë ke, sa leximë ke bër. Sinqerisht e ndjej si një nder që jam këtu. Faleminderit. Aq më shumë që do flasim për librat sot. Po, patjetër. Atëherë neve intervistën do e nisim me një shkrim që ti ke bër, katër vepra të cilat duhet t'i lexojë secili politikan përpara se të bjerë nga pushteti. Na flit diçka më tepër rreth këtij libri dhe cilat janë veprat, pse mendon se këto vepra janë të rëndësishme për politikanët? Këto vepra nuk janë të rëndësishme vetëm për politikanët, po fillimisht të ceki që shkrimi ka qenë i botuar në një rjet të cilin e ndajmë me miq, do të thonë publikojmë shkrimet tona aty dhe është panalbanika.net. Shkrimi në vetë ka ngërthyer 4 vepra, të cilat kanë qenë Krim dhe ndëshkim Dostojevski, ka qenë George Orwell me 2 veprat e tij të njohura, Ferma e kafshëve dhe 1984. Ka qenë Eskili me veprën Oresti dhe ka qenë edhe një ka qenë Jonathan Swift, Udhëtimet e Gulliverit, apo? Për secilin nga këto kanë ka një arsye, domethënë pse ua sugjeroj jo vetëm politikanëve, sepse shkrimi këtë titull ka pas më shumë nga që të gjithë njerëzit kanë ambicie politike që të ketë më shumë lexues natyrisht. Pse Dostojevski dhe Krim dhe ndëshkim? Meqë në qendër është një personazh me emrin Raskolnikov, i cili kryen një krim dhe pas krimit ringjallet. Më shumë është, domethënë, kthimi i këndvështrimeve të njeriu, të cilat i kthen ka vetvetja, domethënë, e rinje prej fillimit vetveten, bën një krim që e tron ditë dhe e kthen te vetja ky krim. Libri tjetër ka qenë Jonathan Swift, libri i cili nuk është domethënë për fëmijë, e japin edhe unë vet e jap si lektyrë domethënë të nxënësit. Por në vetë ngarthen bot kuptimet e njerëzve. Faktikisht aty kemi njeriu i cili ndihet shumë i madh në mesin e të vetërve dhe e kundërt, do të thënë raporti kundërt. Qëllimi është që qëllimi i librit ka qenë ta nervozoj lexuesin, jo ta zbavit, do të thënë që të ndihet i vogël në mesin e të vetërve dhe e kundërt. George Orwell, Ferma e kafshëve dhe 1984. Në fakt, ky libri i fundit ka pasur edhe shumë diskutime rreth këtij libri, sepse ka qenë një libër ka pasur shumë shitje dhe është futur në bestseller. Si e komenton ti këtë? Po, fakti që e përmendi Trumpi, apo ishte kjo arsyeja, fakti alternativ ose e vërtetë alternative. Gjithashtu edhe Orwelli ka qenë një nga ata shkrimtarët inteligjent që mesazhet domethënë ka përcjellë te fëmijët. Duke pasur parasysh që cenzura ka qenë shumë e shprehur, për të ikur cenzurës Orwelli, zgjedh të shkojë te librat për fëmijë, por që faktikisht nuk është prapë për fëmijë, edhe ky libër. Te libri i fundit, Oresti? I Orestit? Oresti, sa i përket Orestit, ka të bëj me më vrasjen, do me thënë, kur kemi qef që të flasim për lashtësinë e Shqipes, si kulturë dhe si gjuhë dhe si gjithë shka tjetër si historik, për të reguar lashtësinë tonë, gjithmonë u referohemi fenomeneve, do me thënë, të antikës edhe të veprave në përgjithësi antike, greke. Dhe aty shohim, do me thënë, fenomenin e momovrasjes. Eskili ndryshe njëtë edhe si poeti së drejtës, i pari që i ka vu themelet e së drejtës dhe jo vetëm, do me thënë, të filozofisë në përgjithësi. Duke pasur parasysh që e drejta nuk është një e drejtë e cila del këshu pa e herur mirë faktet për rreth e këshu me radhë, me thonë analizohen shumë mirë detajet, është trilogji e Orestit, e cila shkon deri në gjyqin suprem, do me thonë herën shumë fakte dhe arrihet të një e vërtet e vetme për mes gjykatave. Ky, do me thënë, shkrim është botuar në Panal Banika, përveç se është një revist online, është edhe një revist e cila botohet. Qëfar më në thoni të qka më te përre Panal Banika? Po, Panal Banika ka një vit që eksiston,
është rrjet social, më fal një portal të cilin e menaxhojmë bashkë me shumë miq të mi. Ja vlen të përmenden disa emra, është Albulena Halili, është Vjollc Berisha, është Kushtrin Bekteshi, Fatmir Arifi, Shemsedin Ibrahimi dhe shumë të tjerë, tani këto emra më kujtohen. Ka edhe student në mesin tonë dhe gjithashtu pjestarët nuk janë vetëm të Macedonisë, do me thënë janë të Shqipërisë dhe janë të Kosovës. Qëllimi vetëm është vetëm krim të opinion bërjes dhe kulturës në përgjithësi, do me thënë ofrojmë kulturë. Si një profesoresh universitare, por jo vetëm, si e shihni do me thënë pjesën e leximit, sferën e leximit, sa janë të interesuar nxënësit apo studentët? Ka shumë student, ka shumë nxënës që lexojnë, por mendoj se arsyeja pse ne më shumë kemi qejf themi që rinia s'lexon, është se ne nuk përpiqemi të bëjmë asgjë që ata të lexojnë. Është si puna e ushqimit, domethënë, nëse unë nuk ha një ushqim të cilin se kam provuar asnjëherë, nuk mund ta them këtë a priori, apo duhet dikush të përpiqet të ju çojë deri te shija që preferoni. Dhe këtë më së miri mund ta bëjnë profesorët, duke u ofruar literaturë të mirë, libra interesante, libra të cilat i kërkon koha dhe mosha e nxënësit e studentëve. Edhe do doja në fund një pyetje rreth librave dhe rrjeteve sociale. Si e shikoni ju këtë? Nuk e di, unë për vete varet prej kohës. Ndoshta edhe ti Blerona e ke pakës problem të lexosh një libër online. Unë për vete dua ta prek librin kur t'ja ndjej aromën, domethënë fiks më kujtohet faqja ku e kam lexuar një fjalë të bukur apo. Ndërsa sa u përket të rive, ndoshta ata shumë pak libër në dorë kanë pasur, mos them as pak. Preferojnë leximin online. Ajo është mënyra e tyre jetesës, është ai brezi në thojza ta quaj i idiotëve që quan ekoja. Faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit.